Takimi bëhet diku në periferi të kryeqytetit. Sa po përshëndetet me vajzën, instruktori i hedhi shkujdesu dorën në qafë dhe së bashku me të drejtohet tek lokali më i afërt. Sa po ulen, ai nis menjëherë strategjinë e tij të joshjes me fjalë gjoja të zgjedhura dhe plot copza termash bajate të marra andej këtej, që duket se ati vetin gjajnë interesante. Por kuptohet, gjithmonë me një qëllim të caktuar, të mashtroj vajzën dhe ta bind për të nisur një raport me të. Faleminderit. Me qa qëllimi më shkruajte. Po, jeta. Ka moshiore, ka. Gjithka, e mira dhe e keqa. Ecim paralel. Ma, se dojnë, farë. Ndjeri është pipë në jetën. Po, dhe jetë. Shtoj që, unë e tua të vi, ka të shimë. Ka të shimë të. Nuk ka. I ta, jam edukuar. Qëllimi imi është që kemi shumë të mirë. Kushe di, shumë. Pasi ka dëgjuar argumentet e një pasnjëshme të manjakut, vajza sipas skenarit i tregon atij një sekret, që në kushte normale do ta bënte të stepi dhe të largohej menjëherë nga ajo. Në fakt nuk jam 17 vjeç. Them 17 nga që e kam hapur Instagramin edhe nuk kështu jam 15 vjeç. Trupi një vajze ende nën moshë nuk mund të kërkojë asgjë tek një person që mund t'jetë gjysh i saj për nga mosha. Këta manjak ende nuk duan ta kuptojnë se çfarë dëmi psikologjik ju shkaktojnë vajzave të mitura nëse përfshihen në këtë lloj raportesh. Unë jam bjerë dhe pak në siklet kur më ke nisur ato foto intime, domethënë. Jam bjerë pak në siklet, në të drejtë. Po në që se për ty është problem mosha i nëse... Në fakt është shumë problem, sepse në dijenit të plot, ky person ka më ngullë që të kryoj një raport intim me një vajzë e cila supozohet të jetë vetëm 15 vjeç. Besoj që aty të punat vjen shumë goza, më të mdhaja, nuk e di kur merret patenta këto. 18, ok, kam dhe 3 vite kohë, pra. Zitin, e, unë, pilot.